Shikues në rori, ju përshëndes, zonë, jemi së bashku me disa lajme të cilat lidhen me aktualitetin në Kosovë dhe në Serbi. Kryetaria e Komitetit Helsinkit për të drejtat e njeriut në Serbi, Sonja Biserko, ka thënë se Serbia po pritet rikthimin e Donald Trump në krye të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të rikthyer në tryez shkëmbimin e territoreve me Kosovën. Ajo ka vlerësuar se kandidati republikan nuk ka vizion të qartë për çështjet e Ballkanit. Shkëmbimin e territoreve e preta po shpreson Serbia, nuk e me sigur se ish presidenti Trump ka një vizion të qartë për Ballkanin. Gjithçka do të varet nga individet e caktuar për trajnuar Ballkanin ka pohuar e jo. Edhe me një rikthim të Trumpit në pushtet, Biserko nuk pret që ai të merret me punët në Ballkan. Duke pasur parasysh problemet me të cilat përballet vetë Amerika, unë presjon nuk do të ketë angazhim të rëndësishëm në Ballkan. Analistë ndryshëm nga ana e tij kanë vizione të ndryshme. Për shembull, Grenell beson se Trump do të angazhohet në Ballkan, ka theksuar më tej ajo. Shumë varet gjithashtu edhe nga mënyra se si do të zhvillohet më tej situata ndërkombëtare, dhe mbi të gjitha nga mënyra se si do të pozicionohet BE-ja në raport me administratën e re. Dhe nëse do të ruaj fokusin aktual në rajon, ka shtuar Sonja Biserko. Por mundësinë e rikthimit të idesë për shkëmbim territoriesh kishte paralajmëruar muaj më parë dhe studiuesi i lartë dhe koordinatori i projekteve në Institutin Shqiptar për Studime Ndërkombëtare në Tiranë, Ledion Krisafi. Ai kishte kërkuar nga qeveria e Kosovës që të përgatitet për një skenar të tillë në rast se Donald Trump i fiton zgjedhjet në SHPA, pasi ai do të rikthej idenë shkëmbimit të territoreve mes Kosovës dhe Serbisë.